Shefi i grupit parlamentar të lidhjes demokratike të Kosovës, Abdullah Hoti, ngriti shqetësimin e këtij subjekti, që për herë të parë kryeministri të vendit i është mohuar e drejta të udhtojë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nuk kem pa asnjëherë degradim më të madh institucional gjatë gjithë këtyre viteve edhe një humbje të plotë të besueshmërisë së qytetarëve ndaj leadershipit të vendit. Sot me këtë lloj politike në fakt është vënë pikpyetje për kraha partnerit tonë kryesor Shebas, kashi shtetit të Kosovës. Shefi grupit parlamentar të LDK-s Abdullah Hoti tha se taksa 100% e vendosur ndaj produkteve serbe dhe Bosnjë-Hercegovinës është bërë strehë e plaçkës që po i bën shtetit koalicionit qeverisës. Qeveria është shndruar në mekanizëm vendimarrës për interesa biznesore, ka një numër të madh të vendimeve që janë thjesht për interesa të ngushta klanore, po i përmendni disa prej tyre: ulja e akcizës me duhan, gjoja për të mbështetur prodhuesit vendor. E kemi adresu këtë çështje. Më herët ka qenë lirimin nga taksat për prodhuesit të ujit. Dhe tash në fund, në rastin e PS, shpallje e një investitori strategjik, një kompanie që në fakt mund ta shkatërrojë komplet lëmbardhjen e PS. Deputeti i LDK-s Abdullah Hoti tha se dialogu me Serbinë është në rrugë pa krye, pasi që sipas tij edhe ekipi i dialogut është jo kushtetues. Kosova duhet të dialogojë, nuk ka rrugë tjetër. Dhe në fakt ne kemi dialogu edhe në Rambuje, edhe në Vjenë. Kemë dialogu dhe s'kemi pas frikë nga dialogu, sepse qytetarët e Kosovës atëherë kanë pas besim në leadershipin e vetë, edhe në miqtë ndërkombëtarë. Ndërka që sot ekziston një frikë e paparë tek qytetarët ka shi proceset të dialogut. Shefi deputetve të LDK-s Hoti përsëriti se zgjidhja e vetme për Kosovën janë zgjedhjet e reja.